Një gjykatëse që mbikëqyr rastin ndaj Donald Trumpit për ndërhyrje në rezultatin zgjedhor të vitit 2020, anulloi çdo procedurë të mbetur gjyqësore, teksa prokurorët po vlerësojnë kursin që duhet të ndërmerret pas fitores së Trumpit në zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Prokurori i posaçëm Jack Smith vitin e kaluar akuzoi Trumpin se kishte planifikuar që të përmbyste rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020 dhe kishte akuzuar për posedim të palishëm të dokumenteve të klasifikuara në pronën e tij në Mar-a-Lago. Por ekipi i Smithit ka qenë duke e shqyrtuar se si do të mbyllë dy çështjet federale para se presidenti i zgjedhur të marrë detyrën si president, për shkak se politika e Departamentit të Drejtësisë thotë se presidentët në detyrë nuk mund të ndiqen penalisht, tha për Associated Press një zyrtar që ka njohuri për çështjen. Fitoria e Trumpit kundër nën presidentes demokrate Kamala Harris nënkupton se Departamenti Amerikan i Drejtësisë beson se ai më nuk mund të përballet me ndjekje penale, sipas opinioneve ligjore të departamentit që janë në fuqi për të mbrojtur presidentët që janë në detyrë. Trump kishte kritikuar të dyja rastet penale, duke i cilësuar si të motivuara politikisht dhe ka deklaruar se do ta shkarkonte Smithin brenda 2 sekondash sapo të merrte detyrën. Në shkresën dërguar gjykatës të premten lidhur me rastin e zgjedhjeve të vitit 2020, ekipi i Smithit kërkoi që të anuloheshin procedurat gjyqësore, duke thënë se duhet kohë për të vlerësuar rrethanat e paprecedenta dhe për të përcaktuar kursin e duhur përpara në linjë me politikën e Departamentit të Drejtësisë. Gjykatësia menjëherë miratoi kërkesën dhe urdhëroi prokurorët që të dërgonin shkresa me propozimet e tyre për drejtimin që duhet të ndërmarrë në këtë rast deri më 20 orë. Gjyqi ndaj Trumpit ishte parashikuar të niste në mars në Washington, ku më shumë se 1000 mbështetës të tij janë përballur me akuza për rolin e tyre në trazirat e Kapitolit. Por rasti është ndërprerë pasi Trump pretendoi se kishte imunitet nga përndjekja dhe më pas çështja kaloi në Gjykatën Supreme. Në korrik Gjykata Supreme tha se ish-presidentët kishin imunitet nga ndjekja penale dhe rasti u kthye për të vendosur se cilat janë pretendimet e aktakuzës që mund të çohen përpara. Ndërkaq, rasti për dokumentet e klasifikuara është bllokuar që nga korriku, kur gjykatësi e mëruar nga Trumpi Eileen Cannon hodhi poshtë rastin mbi pretendimet se Smith ishte e mëruar palishëm. Smith e ka apeluar vendimin dhe çështja është ende duke u shqyrtuar nga gjykata e apelit. Edhe pse Smith synon ta tërheqë rastin ndaj Trump për dokumentet e klasifikuara, ai me gjas do të vazhdoj të sfidoj vendimin e Cannon sa i përket lishmërisë së emërimit të tij.